ju e dini që kryetari Limaj është ulur për të diskutuar me përfaqësuesit e subjekteve politike, me liderët në fakt të subjekteve politike, por deri më tani ju e keni pa që nuk ka një marrëveshje politike për të konstituuar Kuvendin e Republikës së Kosovës. Më dëgjo, qëndrimet e Nismës ju i dini, po besoj që janë të njohura edhe për opinionin e gjerë. Dhe unë jam e bindur që të gjitha subjektet politike, përveç, si të them, atë përgjegjësinë që e kanë për të kërkuar votë para qytetarëve të Republikës Kosovës, unë jam e bindur dhe duhet ta ndjejë secili se përveç asaj që e kërkon votën dhe e merr votën, është tepër e rëndësishme që ta arsyetosh besimin qytetar apo atë votë që e ke marrë. Dhe arsyetimi për votën dhe besimin që e merr, sigurisht që përshkallëzohet dhe ju takon subjekteve politike mvarësisht prej kapacitetit apo numrave të cilët i kanë në Kuvend. Dhe për këtë pjesë, unë jam e bindur që qytetarët janë të vetëdijshëm dhe e kuptojnë drejt dhe përtej saj, unë jam e bindur që edhe ata qytetarë të Republikës Kosovës të cilët nuk e kanë ditë saktë se si qëndron situata me subjektet politike në Kosovë, tani më për këta muaj janë në gjendje ta kuptojnë drejt dhe saktë se cila është situata. Jo në forma histerike që ta arsyetojnë veprimin dhe votën apo besimin qytetar, por duhet që të jenë në gjendje të ulen, të diskutojnë, të japin ide, të shkëmbejnë ide njëra me tjetrën dhe të vinë deri te një zgjidhje e cila është në interes të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Dhe ju lutem, nëse ma lejoni për hir të obligimit qytetar të Republikës së Kosovës, unë dua t'ju them që subjektet politike në Republikën e Kosovës, duke filluar nga subjekti politik që ka dalë i pari në këto zgjedhje të 9 shkurtit, e deri te Nisma Socialdemokrate që jemi ne dhe që e përfaqësojmë qytetarin e Republikës së Kosovës me 3 deputetë në Parlamentin e Kosovës, kemi përgjegjësi edhe për ngritjen e çmimeve në Republikën e Kosovës, kemi përgjegjësi edhe për rrymën, e cila për çdo ditë është në situata më kaotike të mundshme për Republikën e Kosovës, kemi obligim për shëndetësinë në Republikën e Kosovës, kemi përgjegjësi edhe deri te librat të cilat kanë mu shpërnda për nxënësit në Republikën e Kosovës. Dhe për këtë pjesë t'jeni të bindur që Nisma po mundohet me gjithë kapacitetin e saj, atë sa mundet dhe e ka mundësinë të jap maksimumin për të ndryshuar gjendjen në Republikën e Kosovës. Dhe ju e dini që kryetari Limaj është ulur për të diskutuar me përfaqësuesit e subjekteve politike, me liderët në fakt të subjekteve politike, por deri më tani ju e keni pa që nuk ka një marrëveshje politike për të konstituuar Kuvendin e Republikës së Kosovës. Dhe ju mandej përtej saj e dini dhe gjithë qytetarët e dinë që për muaj të tërë është linçuar zoti Limaj për takimet, i cili ka thënë, i cili ka thënë që duhet të takohemi, të diskutojmë për çështje të cilat janë në interes nacional dhe të jeni të bindur që nuk ka momentalisht e nuk ka pas asnjëherë dhe nuk do të ketë tani e tutje debate dhe diskutime në interes nacional më shumë se sa siguria në Republikën e Kosovës, më shumë se sa arsimi në Republikën e Kosovës, më shumë se sa shëndetësia në Republikën e Kosovës, më shumë se sa çmimet apo gjendja ekonomike në Republikën e Kosovës dhe krejt këto dhe për hir të kësaj unë jam e bindur që liderët e subjekteve politike të cilët e kanë përgjegjësinë që të konstituojnë Kuvendin e Republikës duhet ta gjejnë gatishmërinë dhe vullnetin dhe të ulen e ta konstituojnë apo ta arrisin një marrëveshje.